O, be, janë në hall t'madh janë be. Hajde, ko be do, çka u bo? Po që një vjet janë pa punë. Po, be do, me s'ka do drejt kishë ta qelë që këtë muhabet, se ma thash mos po më kushtosh, edhe, çka mujmë me një muna e se me gjetë punë, se me bo diçka, edhe? Ku e di, valla, të ka dhe drejt jam dorëzu kejt. Ja, be do, ja, do. Këshire, në kësi raste, shumë e thjeshta. Dur të ka Zoti, o Zot një më. S'ka, ai si të kupton, s'ka kush të kupton, kejt. O, vlla, që 6 muaj i kum lutë Zotit. S'ka përgjigje. Jam dorëzu më. Këshilla e Muhamedit alayhis salam është që kur bani dua, mos më ngut. Thot, se cila dua pranohet përderisa nuk nguteni. Si është ajo mos më ngut? Është mos me thonën u luta, po su pranu. Insistimi në dua nënkupton se ti je nevojtar edhe shansa për të pranuar duaja është shumë më e madhe. Edhe në kundërtën, nëse ti dorëzohesh, nënkupton që ti je i padurueshëm edhe e ki hup atë mundësinë, atë shans që më të pranu duaja.